Anë zhëtonë se ditën e kiametit njerëzit do thotë do të dallojnë njëri me tjetrin sipas imanit të tyre. Sa ka qenë imani jot, anë zhëtonë është i lartë do thotë edhe grada jote dhe ti do të dallohesh do thotë prej qerve ditën e kiametit. Ditën e kiametit nurën e siratit ku anë shterë, erësinë e madhe, nuk shifet kur gjo. A ditë do thotë njerëzit do të jepet nur, do të jepet dritë. Edhe se cili do të hece na për urën e siratit apo në përgjësit ditën e kiametit sipas imanit që e ka posë në dunjon. Do kujt jepet shumë, i ban dritë tepër, do kujt jepet pak, do kujt jepet do thot aq, sa her i fiket dhe her i dhezet, dhe hecen do thot, sipas imanit do t'i askujt nuk i ban pa drejtësi. Nuk ka mundësi do kujt që në dunjon zgjohet më ngjesh në 4 ose në 5 shkojnë në xhami për çdo ditë. Dhe qetrit bijet fëmijë deri në 10, ta falë pasoj do të kazo sa vojnë. Edhe qenë barabartë në dunjo, përdo në akheret ditën e kiametit. Ta Allah zë qenë nuk ka padrejsi. E Allah do të si pas imanit të se në ki pas në dunjo, Allah ka për me talon do të edhe shpëtimin ditën e kiametit. E adit do të njerëzit daloj njëri me qetrin. Pra ndaj thot Allah zë qenë, jesa nuru në bejnë e idihim o bi imanim, adit e do që dhurohet atyre dritë prej para ose do të nga anë e gjatë e tyre. Dhe thot do të ljo me la juh zillahun nebije wal ladhina amenuna. A ditë e Allah nuk ka për ta nënshmu pejgamberin e ti. Dhe ata të sveti kanë besu, do thot pejgamberit Allah, dhe kanë qenë, do thot, me te. Do thot, që besimtari ditën e kiametit, aje para ku dalohet, është ura e sirat. Imani jo të dalon, imani jo të ta mundëson nëse të dëshiron për me pa urën e siratit. Për me kalu sa ma shpejt, do thot, varët për imanit tanë. Sa ma shumë e ke imanit la, dhe sa ma shumë vetën e dukon me iman, edhe e ruan që mos prishet, vazhdimësi për gjunave. Dhe çdo që shka e prishat, do thot ditën e kiametit ajo do të jetë sebebi jo që ti të kalosh nëpër urën e siratit shumë më lehtë. E para se me kalon sirat atje, duhet patjetër për me kalon nëpër një sirat e cila është në dunjë këtu. Prandaj ne në vazhdimsi e lutim Allahun azza xal dhe i thojmë ihdina siratal mustaqim. O Zot, neve na uzon në rrugë të drejtë. Po. Do thot që çdo besimtar namazin e tij e lut Allahun azza xal në vazhdimsi. Dhe i thot Allahut o Zot ma uzo në rrugën e drejtë. Dhe thot Allahu subhanehu ve te me një ajet tjetër thot wa anna hadha siratun mustaqima, se kjo është rruga e drejtë, thot fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Thot dhe pasone përcjell në këtë rrugë, esni nëpër këtë rrugë dhe mos shkoni do thot nëpër rrugicë apo nëpër rrugë do thot tjera. Ai besimtar do thot i cili es në rrugën e siratit në dunjë, es në rrugën e drejtë në dunjë, ditën e kiametit e vaj ka për me es do thot në rrugën e siratit do thotë të shpëton nga ajo. Ai person do thotë i cili e ka imanin e fortë në dunjë dhe imani i tij i ban dritë në dunjë, sepse nëse dëshiron për me pa ti të vërtetën, paqetër duhesh do thotë ti për me hes me iman. Nëse nuk ke iman, nuk e shef rrugën drejt. Këtë sa ke imanin, ashtu e shef rrugën. Sa më shumë ke iman, aq më shumë duket qartë rruga e jote në dunjë, sikur se në ahiret. Ditën e kiametit kur qepet imani për me kalu urën e siratit. E ndunjo, sa ma shumë ke iman, aq ma shumë do thot e shef rrugën ma qartë, e shef rrugën ma mirë, e shef ullëzimin tanë ma drejtë, edhe do thot i shef rrugë të cilët qojnë do thot derit devijim. Sa ma pak ti e ke imanin, aq do thot ma e trubull të është rruga edhe ndunjo. Dhe devijimi aq do thot ma, do thot është ma i garantum në aspekt do thot karshi qerve, dhe do thot edhe ditën e kiametit do thot shpresot ose do thot është frika e madhe që të vazhdosh do thot edhe një do thot në truk. Prandaj thot Allahu xhel wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Thot se ne do të largojmë atyre zemrat dhe shikimet e tyre nga e vërteta, sepse ata herën e parë nuk besuan Allahun. Kur Allahu do thot u qartçoi Kur'anin, do u bëri me dije Kur'anin, ata nuk e besuan. Edhe për këtë arsye thot Allahu xhel, thot se ولو اننا نزلنا اليهم الملائكه فده po ti kishim zbrit atyre melek, edhe po ti kishim fol atyre të vdekurit, edhe po ti kishim tubu gjith, ata do thot kot s'kishin për me besu. Pse? Për arsye se do thot fillimisht nuk i kanë besu Allahut, si kanë besu Kur'anit, dhe rruga e tyre do thot ka qenë rrugë do thot e devimit. Prandaj do thot ai njeri i cili tenton që ta kultivon imanin e tij, tenton ta ruaj imanin e tij, edhe tenton të edukojë nefsin e ti me iman. Ai njeri rrugën këtë dunjo e shef ma qartë, e shef ma mirë. Ai cili e shef këtë rrugën dunjo ma qartë ma mirë. Ai do thot që dhe ditën e kiametit ka për me po rrugën urën e siratit për me kalu ma qartë ma mirë. Unë e cjeka se a dite rruga kalohet si pas imanit tanë. Sa ma shumë që ke pas iman, do thot aq ma tepër do thot ti ke për me kalu rrugën. Sa ma pak do thot iman,
Atëherë do thot ka për me qenë, do thot ma problem. Prandaj thot Allah Xhuxhel, ja ju helladina amenu ittakullahu, ju besimtar. Thot kini frikë, thot Allahut, wa aminu bi rasuli. Dhe thot besoni, thot pejgamberit të Allahut. Allahut nxit, thot për shkak për iman, me qëllim që ta vetëdijosh veten. Dhe ta kuptoj se imani është baza, faktori jo, do thot i shpëtimin dunjon, do thot edhe në ahiret. Po ashtu do thot ashtu siç dallojnë në kalimin e urrës të siratit, ata dallojnë do thot përse i përket imanit edhe hyrjes në xhenet. Do thot që njerëzit në xhenet nuk janë njëjtë. Prandaj thot pejgamberi Allahut me një ditë thot se banorët e xhenetit do t'i shohin banorët e dhomave sipër tyre. Do thot që ata kur hyjnë në xhenet, ata që janë më poshtë kanë për më i parë ata të cilët janë do thot më lart. Edhe kur do t'i shohin ata më lart, thot pejgamberi Allahut, thot ashtu si shikojnë do thot një ymb i cili shkëlqen. Shkëlqen larg nga lindja dhe nga perëndimi në horizont. Edhe i thonë pejgamberit të Allahut, i thonë ja Rasulullah, kush janë këto? Për kanë janë këto? Ata mendojnë se janë për pejgambert. Do thotë e dinë që pejgambert janë gradat më të larta. Dhe ata mendojnë se ato shpije nuk janë dhënë qerve. Përveç se pejgamberve të Allahut. Dhe e dinë se sebepi i dhënjes atyre dhomave ose vendeve të posaçme xhenetit ka qenë imani i tyre. Edhe i thonë pejgamberit të Allahut, i thonë, do thotë kjo është, do thotë është për pejgambert të Allahut, jo për çe. Thotë pejgamberi Allahut, thotë jo pash Allahut. Jo. Thot nuk është për pejgamber të Allahut. Thot po për ata do thot burra që i kanë besuar Allahut dhe i kanë besuar do thot pejgamberët të Allahut. Do thot sipas imanit të tyre janë dhënë do thot edhe në xhenet gradat e tyre. Sa më shumë që i ke imanin, aq më shumë qepen gradat. Sa më pak që imanin, aq do t'i mësh pozitat e tua në xhenetin e Allahut, do thot do t'i mësh pozitat e tua, do thot ku do t'i mësh, do thot më pak. E njëjta është edhe për gjunaqtarët. Gjunaqtarët që janë prej muslimanëve. Edhe ndëshkimi i tyre në xhenem dallon, edhe dallon sipas imanit të tyre. Nëse imani i tyre ka qenë më i lartë, ndjeja e tyre në xhenem do të jetë më pak. Nëse imani i tyre ka qenë më i ulët, atëherë do thotë edhe ndjeja e tyre do të jetë më shumë. Prandaj edhe kur nxirren ata prej gjarmit të xhenemit, thotë Allahu xhel, thotë nxjerrni ata që në zemrat e tyre kanë sa një grimc atomi e bara. Pastaj thotë nxirrni ata që në zemrat e tyre kanë sa një kokër iman. Pastaj nxjerrni do thot ata të cilët do thot kanë sa një kokër sinapi, do thot pak, shumë pak. E ata nxirren do thot gradualisht, secili do thot sipas imanit të tij të cilën e ka pas. Do thot edhe imani është ajo shkaku se sa ka për mendej do thot ai njeriu thot xhenemin Allahut, nëse ka qenë prej gjunaçorëve, edhe Allahu subhanehu ve teala nuk e ka mëshirë, nuk e ka fol gjunat, do thot kur i ka dal do thot Allahu ta subhanehu do thot përpara. Do thot kjo e nxit besimtarin që sa më shumë për kujdeset ta shton imanin. Vetë edukoj do thot veten e tij do thot me iman.